Nuk do më qendrim, kam seriozisht. Po e mos u mos u për kokën, për kokën e hetimit, nuk jam se gocë. Çfarë je tu thënë? Për kokën e hetimit. Po i kësaj ka për të rënë fikët, po dhe për atë ka. E mos u bë budalla tani, heti hajde se ka pjat. Çfarë jeni tu thënë se ka pjat për me hangër për çish do? Nuk e kam atë. Nuk e kam atë. Jo, s'du më s'fahet, thash çu shpar. E mos u bën as dy vit fik. Jo. Mas sajt. Hajde. Se ke aty? Fare, jo, po, tashit, jo.